Vdekja e Florence Beqirajt, shqiptarët pushtojnë kryeministri në Tiranë. Qytetarë të shumtë janë mbledhur para kryeministrisë në Tiranë. Aty po zhvillojnë homazhin në nderim të Florence Beqirajt, 23 vjeçarit nga Shkodra, që ndroi jetë ditën e djeshme në Marsej të Francës. Ndërkohë që shoqëria civile ka njoftuar për një protestë ditën e nesërme në orën 12. Pasi që ndroi për disa ditë në koma, Florence Beqiraj ka ndruar jetë në spital. Autoritetet franceze janë shprehur se ai tentoi të vetvarej në burg, ndërsa familjarët shprehen se mbi vdekjen e tij ka shumë hije dyshimi. Thank you.